Po ja ku del tani Ygerta që ka gisht në ndarjen e Klodit dhe Londrimit. Këtë doja të thoja. No. Ç'paske qenë më Ygerta për të ndarë lojtarë aty brenda? Olta, se ka atë kapacitet, beso. Me gjithë respektin. Nuk e ka atë kapacitet Jo, me jo, bo atë ndarje. s'ka lidhje vetëm me kapacitetin. Kjo ka lidhje me dualizmin e Klodit dhe me tronditjen që ka pas Klodi si lojtar brenda asaj loje, me goditjet që ka marrë nga ju, pa dashje ose me dashje, Ygerta ka kontribuar, Ygerta ka kontribuar butë e butë në ndarjen tuaj. Është ndikuar nga nominimi që i ka bërë Londrimi. Dhe mban krahun e Klodit pa të drejtë. Jo, më falni. Veç pak, veç pak, ta dëgjojmë Ygertën edhe Londrimin. Ygerta, E dëgjove çfarë tha edhe Londrimi, tha nuk e ka kapacitet. Po pra s'ka kapacitetin, po po thotë që shprehur gabim, se në fakt nuk është fjala e duhur. Po gaboi më Hygerta, tash qëndro te qajo që e thash. Po, Londrim. Jo, qëndro ti te ajo që tha. Po, po, jo mërse e kja se E ti nuk gabon. Okej, e jemi të sinqert. Po, Dini, që... Ti nuk gabon, Londrim. Dini! Si po gabon tash momentin që të drejtu Hygerta? O, jo, be, o, Dini, jo, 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 se filloni dritë O, Dini, jo, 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 a din se që kësan, thjesht, e thash nuk e ka kapacitetin edhe kjo tha nuk është fjala e duhur. Nga tema. Që kjo, unë prapë që ndrejtë që ajo... Po dini nga tema, më falë. Po, okej, nuk e tash në aspekt inteligjencës, e tash në aspektin e nashta nuk e ki qatë, okej, mundësi. Okej, veç pak, dua ta mbyll lidhjen veç për një sekond.